Simboli historik i mërgatës shqiptare është i jashtëzakonshëm. Për gjatë kohërave sfiduese, ata ishin dhe janë ambasador të kulturës sonë, avokat dhe avokues të kauzave tona dhe përkrahës të vendosur të aspiratave tona kombëtare. Mërgata shqiptare padyshim është shtylla e lëvizjes kombëtare për liri e për pavarësi të shqiptarve. Solidariteti dhe mbështetja atyre e palëkundur kanë qenë burim force për ne në rrugtimin ton drejt liris, pavarësis e demokracis, por edhe drejt fuqizimit të shtendërtimit e prosperitetit të popullit ton. Në vitet e 80-ta e 90-ta, mërgata jon ishte zëri ynë në të gjitha qendrat e vendimarjes, nga Washingtoni në Bruxelles, nga Berlini në Paris e në Romë e në shumë vendet të tjera. Ishte zëri i fuqishëm, i një populli të shtypur që synonte dhe luftonte për lirin. Ishte mërgata jon ajo që qëndroi në ball të qendresës son, luftës për mbijetesë dhe luftës për shtet të pavarur e sovran. Por mbështetja mërgatës nuk u ndal me kaq. Kontributi i saj për dekadash e ka shëndruar atë edhe në një krah të fort ekonomik të familjeve dhe të shtetit të Kosovës. Ky angazhim nuk u ndërprer asnjëherë. Fal kontributit të mërgatës son, u arrit të mbahej gjallë edhe sistemi paralel i arsimit shëndetësisë dhe kulturës në vitet e 90-ta, në një kohë kur populli shqiptar në Kosovë po rrezikohej nga shfarosja. Kjo mërgatë mbi të gjitha bëri të mundur mbajtjen gjallë të idesë politike për lirin dhe pavarësinë e vendit tonë, nga se secili mërgimtar në fakt ishte një ambasador i Kosovës në përhapjen e të vërtetës dhe mbrojtjen e të drejtës sonë në liri dhe pavarësi. Rrugtimi i tyre është një me fatin e vendit, ndaj me 1997, kur lufta për lirinë e Kosovës mori hov, shumë të ri e të reja nga mërgata ju bashkuan varganit të liris duke u mobilizuar në ushtrinë çlirimtare të Kosovës si mbrojtës të vendit tonë. Në këtë mënyrë mërgata jonë nuk e luajti, vetëm rolin mbështetës për Kosovën, por u bë hisedare kryesore në procesin e liris dhe pavarësisë së vendit tonë. Jusuf e Bardosh Gërvala, Kadri Zeka, Agim Ramadani, Sali Çekaj, ushtarët e batalionit Atlantiku e shumë të tjerë, janë vetëm disa nga herojnë tanë të cilët ranë në altarin e liris, duke qenë së pari aktivist të çështjes kombëtare, në si mërgat në vendet ku jetuan dhe vepruan. Por nuk janë vetëm individet, ka edhe shumë shoqata të cilat grumbullojnë shqiptarët në mërgat, e që kanë bërë punë të jashtëzakonshme, qoftë në mesin e shqiptarëve të Amerikës, pastaj në Zvicër, Gjermani, Mbretëritë Bashkuar, e në shumë shtetet të tjera të Evropës e të botës. Por asgjë ndoshta nuk dëshmon më shumë lidhjen e fortë me rrënjët, sesa arbreshtët tanë, të cilët ruajtën gjuhën e traditën për shekuj të tërë. Pra, kontributi mërgatës shqiptare në zhvillimin e Adheut është i pamatshëm. Sot, në përmjet remitancave, investimeve, filantropis dhe shkëmbimit të njohurive, mërgata jonë vazhdon të marë pjesë aktiven për parimin ekonomik, social e kulturor të vendeve tona. Ata nuk janë vetëm qytetarë që jetojnë në dhejtë të huaj, por përbëjnë potencial të rëndësishëm për transformimin e shteteve tona në përmjet përvojës dhe ekspertizës të tyre. Mërgata luan rol të rëndësishëm si agente e ndryshimit dhe avokuese për zhvillim. Përvojat e tyre krijojnë një perspektiv unike për qeverisjen, çështjet sociale dhe politika tona. Në fakt, imazhi më i mirë i Kosovës janë pikrisht mërgata jonë, njerëz punëtor, adhëtar, që busull orientimi e kanë vendin e tyre të priardhjes, Adheun e tyre. Sot kemi shumë arsye të krenohemi si shqiptarë, sepse shumë figura nga mërgata jonë janë shëndruar në referenca botërore, nga Dua Lipa, krenaria e vendit tonë, e deri te Rita Ora e artistë të tjerë të mëdhenjë, na kanë bërë vazhdimisht krenar. Nga zëri magjik i Elbenita Kajtazit e Ram Lahajt, e deri te futbollistët tanë në ekipe të ndryshme botërore si Gjaka, Shaqiri, Muriqi e shumë të tjerë, futbollistja jon kampione kosovare Aslani e shumë të tjerë në sportet të ndryshme,
pavarësisht se ku kanë luajtur apo performuar, zemrat tona gjithnjë rrahin një me të tyret.